Muaj Ramazanit është muaj për plot me thesare. Thesare për atë i cili ditë të ishfrytëzon. Thesare për atë i cili ditë të logikon. Thesare për atë i cili e kupton mirë realitetin e muajt e Ramazanit. Muaj Ramazanit është ligjëru që besimtarit jafrot më te për Zotit të ti, me adhurime dhe me vepra të mira. Muaj Ramazanit është një sezon madhështor, ku në te ka shumë mundësi që besimtari të adhuron Zotin e ti, dhe sezon ku në te ka mundësi besimtari të lajë gjunat e ti, dhe mundësi që besimtari të shpëtoj vetën e ti nga zjarë mi gjenemit edhe të fitoj gjennetin e Allah të ti. Pra është një muaj për plot me begati, një muaj ku në te ka thesare shumë të shmueshme, andaj besimtari është mirë që t'i di ato edhe të shkon pas tyre, me qëllim që të realizon synimin e agjërimit, aja është devotshmëria. Synimi nga muaj Ramazani, synimi madhështor, është që të arrijet devotshmëria, që besimtari të adhuron Zotin e ti, dhe t'i largohet ndalesave që i kanë ndaluaj. Si thesar madhështor i muaj të Ramazani, dhe aj më kryesori, është agjërimi i ti. Agjërimi i muaj të Ramazani të është detyrim, dhe është tyllë e islamit. Dhe besimtare e ka pa tjetër që ta agjeron nësi plotëson kusht. Nuk lejohet që të mohot sepse mohimi i ti është mohim i dispozitës së fesë Allah të Zogjel. Një vepër e cila e nxjerr nga islami. Allah Zogjel thot në librin e ti, Jahiu alladhina amenu kutiba alejkum usiyamu kema kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Thot o ju besimtar, juve u është detyruar agjerimi i muajt e Ramazanit ashtu si shka qenë i detyruar edhe maharat për popojt e maharshëm agjerimi. Me qëllim që ju të i ruani ose të i largoni të këshijave. Do dhe që synimi madhështor nga agjerimi është që besimtari të i largot këshijave dhe të arrije kulmin e devoqëmëris. Thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, me një hadith të shenjtë, të hadith kutsi, thot se Allah subhanehu thot, çdo vepër e birit të Ademit i takon atij përveç agjërimit. Një emir shpërblehet deri në 10 e ajo shumëfishohet deri në 700 përveç agjërimit. Për agjërimin shpërblehet vetëm se Allahu Subhanehu ve Teala. E sa është shpërblimi i tij atë ditë vetëm se Allahu Subhanehu ve Teala. Nuk ka kufi dhe nuk mund që të përkufizohet shpërblimi i agjëruesit që jep Allahu atij. Do thotë që me këtë Allahu na bën me dije se shpërblimi i tij do të jetë shumë i madh. Dhe këtë vepër nuk e shpërblen askush tjetër përveç se Allahut Azza wa Jalla. Allah Azza të ndershëm, pasi që jemi në prag të muajit të Ramazanit, lusëm Allahun Subhanahu wa Taala që Allahu të na mundson që të hina në muajin e bekuar me një zemër të re, me një zemër të pastër. Allah Azza të ndershëm, pasi që çdo send zhytet, çdo send e kap pluni, dhe çdo send e kap llomi, edhe ja pra 11 muaj me radh, zemrat tona janë pluros me mëkate, zemrat tona janë nxin prej mëkateve, që ne o Allah të ndershëm, si kur vjen stina e verës, shikojmë familjet tona, shikojmë farefisin ton, gjithë që pregaditën për stinën e verës, pastrojnë shtëpijat e tyre, pastrojnë oborët e tyre, e në kazë kur t'ju venë në i musafir, ato tentojnë që të jenë në formën më të mirë, të jenë në pamjen më të bukur, të jenë të pastur, dhe t'i kenë shtëpijat e tyre të pastur ta. Ja pra vlezër të ndërshëm, na vjen musafiri bekuar, musafiri cili na vjen çdoherë në kohën e caktuar, musafiri i cili nuk e then besën e vetë, vjen çdoherë në kohët të caktuar. Vlezër të ndërshëm, nëse dojmë ne që të hina në këtë, ta presëm këtë musafir dhe të hina në këtë muaj të pastër pa mëkate, atëherë pa tjetër të pastrojnë as zemrën tonë. Para ardhjes së Ramazanit, a ka dikush që don të pajtohet me Allahun? Pas e dy herë në Ramazani, ja pra Allahu të thërët dhe thot, unë jam ai cili e shtrihen dorën e pajtimit gjatë ditës, që të pendohet ai që a bo pishman që e ka bo gjunojnë gjatë natës.
dhe e shtrin Allahu Azza wa Jall dorën e ti gjatë natës që të pëndohet ai që I ka bo Allahut Azza wa Jall më ka gjatë ditës. Po presmi që Ramazani të jetë detergjent dhe pastrim për neve. E kur do të jetë Ramazani, lartësim dhe afrim të Allahu Azza wa Jall. Kur do qenë ato net dhe ato dit, që të përjetojmë dhe të shijojmë, ambalsilën dhe knaqesin e ibadetit. Pra leo të ndërshëm, të vendosim prej sot inshalla, që përvejë në Ramazani në dirë tona, vetëm se ne jemi regullu raportet tona me Allahun Azza wa Jall, të vendosemi që në Ramazan nuk dhe që jemi si që jemi para Ramazanit, gjumë ma pak, oshqim ma pak, ibadet ma shumë, lezim të kurani kerimit ma shumë, pun ma pak, pun ma shumë për ahiret.